Ok, Kemi. Arben, atër... Po kushtu këm tha që kemi pas drejt për drejt. Ju njoftoj për besoj? Jo, jo, unë vishë edhe njerë me pas. Jeni Valonia, po? Jo, jo, Valonia është e pa ditë lisa, të vim Fatosi. Fatosi. Pozita ju një Fatos? Jo, më prodekan për shëndetësi, po jo për qashtet e akademike. Ok, ok. Ok, më zonë në këshu shashtet. Prodekan! Jemi për momentin drejt për drejt. Jam Arben Ahmeti, drejt për drejt nga kanali 10, shpesoj që fajmdej që keni dalur me në fund. Po më duhet të hytë tek biblioteka. Për shëndetje. Po më duhet të hytë tek biblioteka, kam ankesat të disa studentve për munges të wirelessit dhe munges të kushteve. Po më duhet të hytë tek biblioteka për të verifikuar nëse janë të vërteta apo jo pretendimet e studentve. Unë shkova tek biblioteka, me thanë që duhet vinë dekanat për të marrë leje për të hytë tek biblioteka. Regull, a s'keni mujtë me bo një kërkes për me hytë e biblioteka, me shkrim? Besoj që mund t'a paramendoni që po... Paraprakisht me lajmru që po vini? Po, besoj që po e keni parasy që po ju lajmrova me kohë që po vi për t'para ka wireless, a jo ju edhe mund t'a regulloni wireless, nuk e bëj këtë në asë një institucion, dhe asë me Universitetin e Prishtinës. Sa ditës, mirë. Hmm? Regull. Kështë shua duat, bëj është hy brendat shua nëse po punon wireless-i apo jo për student, nuk kam dhej tendens tjetër, nuk e kuptoj pëse duhet gjithë kjo burokraci dhe kjo, po më ndoj... Okej, regull, ndani, njështë. A mund të hymë, a mund të shkojmë të hymë të këtë biblioteka? Herve tjera, duha me ditë që po më prejtë. Do me tha mund të hymë e shko. Që unë po vime juve që tashtë të këtë regaj. Okej. Vëtëm mos letë vënohemi se jemi drejtë për drejtë dhe pak përfëndon emisionin. Njërë thasë po ti që jemi drejtë për drejtë në kësien emision. Se protokoni tjetër në skja. Protokoni në pëjesi. Më falni, protokoni i... Përshëndetësi. Gëtambullon qytetin ton. Jemi Fatosi? Okej. Besoj në ty. Po Arben? Mirë, se ne edhe po të vijet tash. Po ju dëgjoj? Dekani për shëndetësi. Se kemi problem me streamin. Kështu që unë po vazhdoj me të tjera gjëra në emision, ju do të aprit një aty dekanin për shëndetësi. Do të shkoni tek biblioteka dhe do të abë një storin pastaj, do të nëzirim në emisionin e nesër, më drejt për drejt, se si ka qenë gjendja brenda bibliotekës, okej? Ka shumë zhun për një procedur, ka shtë të thjesht, bën vetëm njerëzit të cilit nuk i mirë kuptojnë qëllimin e medjave, o shpesoj që kësaj radhe, do t'jetë ndryshë, shpesojmë që vërtet dekani për shëndetësi do t'dalë poshtë dhe do t'vi me ju, do t'ju dërgoj tek biblioteka dhe do t'a shojmë. Por për çdo rast, në njofto drejt për drejt se që fa përndodhë, do t'lidhëm pas pak për t'parë nëse ka dalë dekani. Po, pa tjetër.